Kamela Islama e në akten në pjesën e dytë emisionit, jemi duke folur për fotografin. Kemi folur në fakt për 25 vjet të Photoshopit, po kjo në fakt është historia më e re e fotografisë. Me gjitha të, Matilda, se të këty e ndërpreva fjallën në pjesën e partë të emisionit. Për para se të fillojmë, sa do fotografët që kemi në studio të thonë se ne nuk bëjmë Photoshop, unë mendoj që nuk janë ata problemi. Problemi është standardi. Jo më kotë ju e keni gjetur këtë temë, sepse në vitin 2015 kjo ka kapur shumë studio televizive. Ku jemi sot me Photoshopi në vitin në këtë ko? Ne të gjithë e kemi një fotografi me Photoshop të prindërve tanë, ajo që quhet retush. Ata e kanë një, unë jam e sigur që të gjithë e kanë albumin e tyre fotografik. Mirë po, çfarë ndodhi? Photoshopi tani, duke që në dorën e të gjithëve, ka shtruar shumë pyetje. Jemi në një moment kur shoqatat kanë qenë mjaft agresive ndaj një fotoje të David Beckham, i cili prezantonte një palxhinse të një firme shumë të njohur dhe disa veshje intime. Kemi një foto të Beyoncé ku shoqatat kanë qenë gjithashtu shumë agresive, sepse diferenca midis portretit saj natyral dhe atij me Photoshop ka qenë shumë e madhe. Dhe e gjithë kjo derivon në tek njeriu, tek jeta e tij personale. Mos harrojmë se Photoshopi, si pas mendimit tim, e ka çuar njeriu në kriz, pasi ai ka hyrë deri në edhe në dhomën e tij të gjumit. Lufta për të dukur më të rinj nuk ka rezultuar e suksesshme. Megjithatë, ne e arrim për një sekondë me Photoshop dhe trishtohemi shumë të darkë kur shohim veten në pasqyrë dhe nuk jemi ashtu. Lufta për të qenë ata që do donin të ishim, gjithashtu ka marrë trajta negative pikërisht prej Photoshopit. Ai na çon në maj për një sekond, por ne nuk e kapim dot më. Në këtë kuptim, diskutimi Photoshopi është ka sjell më shumë të mira apo më shumë të këqija, peshorja anon tek e dyta. Anon tek e dyta. Po. Që ka sjell më shumë. Mos harrojmë që studimet kanë treguar se lidhjet nëpërmjet Facebookut dhe lidhjet online kanë rënë dhe zhgënjimet e njerëzve janë shumë të mëdha. Pikërisht për shkak të Photoshopit. Komunikimi ka hasur në një vështirësi shumë të madhe. Lutem, ka një tash do filloj lufta e tretë botërore dhe ne të gjithë do vdesim. Jo, ka një kontradiktë sepse Jon, po flasim në kontekst. Jo, po flasim spekulove çike. Ka një kontradiktë, në perëndim thuhet që një foto flet sa për 1000 fjalë. Edhe, do të thënë, qëllimi kryesor i fotografisë ka qenë pikërisht, do të thënë, kurseni 1000 fjalë të na i tregonte foto. Dhe në anën tjetër, nga lindja është ajo që fjalët mund të përshkruajnë atë që syri nuk e shikon dot. Edhe në raport me gazetarin këtu është thelbi i gjës, do të thonë, a tregon në fotografia vërtet 1000 fjalë apo është e manipuluar? Tek mediat sociale ose tek rrjetet do të thonë. Po varet çfarë fotografie, po në se ka disa lloje fotografish. Ato po diskutojmë më parë. Unë nuk e di çai mësoni ju studentëve, si mësoni ju studentët atje. Ka për shtypë kam dyshimet e mia dhe unë ke ku vjen puna e studentëve të gazetarisë ke fotografia. Po që ideja është që nëse është një fotografi që është reportazh, ka shumë fotograf që janë reportazhier. U sot isha me një mikun tim që është reporter lufta e bën fotografi gjatë konflikteve, ato janë fotografi që naturisht nuk mund të photoshopohen, ose më mirë nuk editohen. Bevisi bën fotografi unë. Jo, i mëson fotografin. Më mirë, nëse e mëson Bevisi është jeni në rregull. Tash ideja është që kur vjen duhen ndarë sipas zhanreve, se kur vjen puna ke një fotografi që ti e bën rrugë për të treguar një ngjarje, një gjë normal që s'mund të ketë editim, do jetë ai imazhi që është në realitet, ajo vjen që do të ishte ideja këtë tjetër. Photoshopi është një ideja është kjo, është një pajisje, është një tool, është një vegël, cilën njerëzit ose më mirë profesionistët përdorin për të
rregulluar diçka nga fotografia. Keni parasysh një gjë që fotografia sot është digjitale, nuk është film. Nëse ti kishe shumë mundësi grafike apo jo Roland. Kemi pas shumë mundësi filmash, tash është digjitale. Digjitali nuk është si filmi, nuk ka të njëjtat kontraste, nuk ka të njëjtat cilësi, nuk ka shumë gjëra njësoj me filmin. Tash nëse ne do të sjellim diku afër ke filmi dhe që të ngjajsa, ama disa gjëra digjitali ka të nevojshme. Po flasim çfarë thot foto në kushtet e sotme, nuk është ideja domosë ndërhyjtë dhe nuk e mora vesh për çfarë ndërhyjt. Jo, do të thonë ideja ishte kjo që do të thonë çfarë tregon fotografia ditët e sotme. Do të thonë kjo është pyetja e përgjithshme, themi shumë e qartë. Çfarë tregon foto ditët e sotme? A tregon më atë që ka treguar dikur? Sa ka lëviz, sa ka ndikuar teknologjia në këtë rast? Për çfarë e përdorim ne foton? Fotografia e gazetarisë. Ai besojmë ne fotos, do të thonë fotografia e gazetarisë është një, do të thonë gjë e përgjithshme sepse gazetari tani është edhe ai çfarë shën Facebook, medium është, do të thonë komunikon diçka. Pyetja është domethënë ku hyn profesionistët në këtë rast? A dhe profesionistët hyn tek ajo që thot Bevisi Landi, që do të thot ka emrin e tij prapa, ajo që thati u shpar që un nuk i përdor këtë lloj gjëje, nuk është shija ime kjo lloj gjëje. Dhe fillon ndan publiku dhe thot, "Okej, për këtë lloj fotografie do të shkoj tek filani." Dhe çështja është tash që në konsumin e përditshëm, kush është etika e përdorimit të fotografisë? Sa lejohet përdoret Photoshopi, themi, ose filtrat, ose Photoshop po i bjen pak në më shumë se ç'duhet në editimi i saj, si fotografohet. Çdo të thotë ka pash një kënd tjetër, çdo të thotë ajri i tepërt në një fotografi, fokusi i gabuar. Këto janë teknikat e kësaj dhe por në gazetari, nëse do e lidhim me gazetarinë, Photoshopin po shikoni kur e kemi të gjithë të përduar, jo kur e kanë profesionistët. Se po shikoni Photoshopin në aspekt negativ, Photoshopi është një ndër tulsat më të mirë që janë krijuar, domethënë mund të vjen ndim të një fotografi, nëse është mërzitur fotografia dhe ai do që të krijoj një diçka dhe nuk mundet nga ana e postit më ta mbaroj. Ai shkon dhe merr një retaç profesional që të krijoj atë mood, atë gjendje. Nuk është se ju po shikoni në aspekt negativ. Ju po thoni nëse është profesional retaçi apo nuk është profesional, sepse në media nuk lejohet më, është bër, janë bërë shumë skandale, siç thatë edhe ju. Kemi aktorë që kanë qenë imazhe Lancome në UK që ajo reklamë është bërë ban sepse aktoria duket shumë e re. Dhe komplet fushatë është rrëzuar. Kemi prap modele... Po, kemi prap modele... Po që njëzetile. Të e në foto të Landit. Do flasi për këto Landit. Po, kjo është problemi. Si do t'ja shpegoj unë të një stil që modeli që ti përqen nuk është aji? Në basë në Shqipëri nuk është krijuar kjo shoqata, por në Europë, në botë, nuk lejohen më këto fotografi që janë të shtrembulluar, se ka shoqata që nuk i lejojnë. Tani Beyoncé sapo e bëri foton, a? Po Beyoncé ajo bën vetëm atë nuk është fotografike. Sapo e ka bërë në fund të. Kjo është një foto e keqe, domethënë, këta mund të kenë marrë se nuk është ajo foto dhe kjo foto nuk është e njëjta, domethënë, këtu ka dalë keq, thjesht ka dalë keq, nuk do të thonë që nuk ka dalë mirë, nuk është se fotoja e keqe, nuk është se është Photoshopi. Thjesht kam përshtypjen që ajo foto ka dalë keq. Keni fjalën për lëkurën aty. Sa fotoja edhe mund t'i bëj ajo ose do përdoret. Ato puçra që i duket në faqe, ai kushi i duket në faqe gjithashtu. Nuk besoj se i pëlqen asaj. Po po, ato hiqen, po ideja është kur flasim për Photoshop të keq, bëhet fjalë kur ti manipulon fytyrat, ti heq kilet, ti rregullon vetullat, ku diun çfarë. Kam përshtypjen që heqja një puçure sepse ajo nuk e ka për jetat puçrën aty, nuk ka pse të jetë në atë foto. Dhe lejohet, është normale, po nuk duhet parë Photoshopi se diçka e keqe, sepse kjo gjë dhe Rolandi mund ta vërtetoj. Çfarë diçitur lejohet? Ata mund ta heqin dhe në film. Po? Jo, jo, ka kompeticione të ndryshme, fotografie, profesionistë. Është firmë, më shtyr mua që unë të harxoj një thesë me para që të arrij atë lëkurë. Në atë rast, është në rast. Ajo foto po komunikon me mua në mënyrë më të keqe. Si te Lancome që ishte një krem për të për rinin dhe Julia Roberts në mos gaboj, e këshën bërë shumë të re. Ajo ishte apo dikush tjetër? Një nga këto... Ndoshta ajo e ka prej. Ajo duke shumë e re, ajo duke 25 vjeç. Edhe sigurisht ishte kundër reklam, sepse jam e sigur që e kremi nuk do i kthej femra 25 vjeçare në 25 vjeç. Nda ishte kundër reklam, sepse kishin mbi edituar. Edhe po të shikosh në qofse me një revist tani dhe hap, i shikon të gjitha gjërat janë rregulluar, janë rregulluar pak. Po janë aty ama. Por janë aty, nuk lejohen më. Ka kompeticione të ndryshme. Nga qëllimi i firmës, ka firma që kërkojnë kremrat e fytyrës, normalisht duan që të mbulojnë defektet e fytyrës. Po pra, por shumë kam patur rastin, kam punuar si modele. Ato po thot Matilda që nëse bën këtë gjë nëpërmjet Photoshopit dhe thuaj që këtë efekt e ka bër kremi që un po të reklamoj, këtu jemi në kushtet e mashtrimit.
Prandaj po them, un kam punuar si model në Gjermani dhe kam reklamuar parfumin Shop Art. Ato nuk përdornin pothuajse fare Photoshop. Kjo ishte politika e asaj kompanie. Varet edhe nga kompania me Shop Art. Për parfum. Po. Për parfum tani. Po prap, ka firma që përdorin shumë Photoshop, duan foto më komerciale, më me ngjyra, ndoshta më të përpunuara ku edhe imazhi del komplet tjetër, i tjetërsuar. Po ta shohësh foton time, unë aty jam, kjo që jam. A të kanë dashur ata. Kështu që në momentin që të kanë zgjedhur, kanë zgjedhur për këtë që je. Por ka edhe raste që unë mund të imagjinoj tani që ai parfum, të cilin unë nuk e njoh, ai parfum të cilin ti ke reklamuar atje me foton tënde, praktikisht është destinuar për vajzat moshës tënde, për një brez si ty. Besoj që ke qenë dhe e veshur më ndryshe jo siç je sot në studio, më sport e tjerë e tjerë. Është ajo foto? Ja, ku jemi. Ja, kjo tjetra. Po pra, po ta shofësh, është komplet natyrale. Si grimi, ashtu edhe foto. Se, ashtu duke ty. Tu nuk ka Photoshop, nuk ka. Ka manipulim shumë të drita. Ka një manipulim shumë të mirë të dritës. Dhe drita e mirë e ka bërë të duket ka që bukur. Dhe me thonë, foto ka Photoshop. Por që drita, mënyra se si reta qëri i ka punuar, shkëllqimi të kësyt nëse vëndëre, shkëllqimi të këbuza, shkëllqimi të këhunda, ka dhe me kap shumë të mirë. Nëse ti ke grimin shumë të mirë, a i të merë vetë dritë. Ja, është nuk është transformim, nuk është fotografi. Absolutisht. Landit. Atë do të toje që është shumë e gjerë fotografia. Dhe pak të fotot e Landit, ti lutem. Alban. Sepse Landi ka pasur një ekspozit, Landi ne kemi fotografin e dy epokave. Ka pasur një ekspozit vajzat e ikura. Ka një ide shumë e bugur. Kjo është njëra nga ato foto. Vajzat e ikura. Në fillim dhe toja është, prandaj thashë që në fillim është ajë që gjërë fotografia, sa kjo pjesë ka shumë kompeticione fotografike, konkurse, ku në kërkojmë fotografi dhe asë i shkonë mëndë profesionistit Photoshopi. Photoshopi është shumë mirë për këto vajzat edhe për këto reklamat, por kur të kërkojt një fotografi, nuk e di, në një loj konkursi, në një loj jashta, nuk e di, asë të shkonë mëndë edhe mendoj, duke vënd edhe vetën në rolin e një profesionisti, kështu asë i shkon nërmënd, një profesionisti të meret me Photoshopin. E qonë fotografin është të si është, dhe fotografia është ajo që kërcet në fillim. Pas taj këto ndërhyrit janë të gjitha. Të dalin të ekspozita e vajzave tikura, shumë interesante, sepse mua duke qënë se, si që the dhe ti kam punuar edhe para 90-të si fotograf, më kërkojshë të fotografoje vajzat e bukura. Në atë kohë në Tiranë. Për interesat kinostudios? Jo, për interesat revistë të Sylli. A, për interesat revistë të Sylli? Unë isha i atë kohë. E ka shfletuar dhe Matilda atë revistë? Po, pikërisht. Dhe, qëfar më delë, në basi i fotografoj këto vajzët në dy kohë, i në Vamulan 88-ën edhe në Paris në 2015-ën. Tashi, jo për tja shtu këto vajzët e reja, po shikoj Alban vajzët e asaj periude, ku... Kjo është e vitit 88? Po, kjo është e 88-ës, sa po mbaruar shkollën. Të gjitha vajzat, me gjithse thueshe atere ishin uniform, në veshje, në këshu, për mendimin tim, sot janë uniform vajzat, sepse po të shikoj atere se cile kishte vetullën e vetë, hundën e vetë, buzën e vetë, ndërsa sot unë kam par 4-5 vajzat të ullura, kishin të njëtën vetull, punuar hundën njësoj, dhe sot më duken paka shumë si kinezërira këto gjëra. Dhe kjo që... Këto dy vajzat që kemi këtu me vetullën... Që kjo nga krojt me një trendin e kohës. Shikon në bukurin e kësaj vajzës, kjo është akua e sapone, me fjallë, është bio në 100%, nuk... Kjo është originale. Është originale. Ato janë ndryshanë në modë dhe moda në thelë për statistikë. Jo, pa tjetër, jo, unë nuk është puna se gocën sot 18 vjetë, sot gjënë në partë të bëshë. Kjo është personajë pa njërë, kjo vajzë. Kjo është pa njërë. Se do nuk e dim... Jo, kjo është pa njërë, kjo është një me mbjemrin Belishova. Ishte një vajzë, në fakt ishin dy vajzat të mbesat e Liri Belishovës, ishin të internuara në Lesh, kur vinë në Tiran, të gjithë djeme vajzat këthenin kokën, sepse ishin jasë zakonisht të bukrat, të gjata, kishin sharmë dhe mbi të gjitha, ishin binjake, është njëra këtu. E pra, është njëra. Dhe takova motrën e vetë në një rast, për e të regoj këshu si Entela e Tleva, e kishin emrin, i thash, jo, tha, nuk jam unë, tha, jam motra, tha, por me shumë respekte, me shumë kulturë, tha... Kjo është foto e bërë në studio? Kjo është në studio, po. Por unë fotografova përsëri këtë vajzën edhe në natyrë, edhe përsëri vajzat e dy periudës, e është një pedagoge Eda Dëremi në Tiranë, dhe pedagoge... Qarë viti është? Kjo është 86-ës.
86-ës? 87-ës, po. Se po shoha të thesin, atë qese që kanë... Po mbase, Eda ashtu ka qeni qik moderne, që në atë kohë, është i pedagoge. Ato qeset i mbanin si çanta që vinin nga jashtë atë. Dhe, ati është përsëri pedagoge në një universitet në Chicago. Kjo është linja e kësa ekspozite, që unë shpresoj të ajethe dhe në liber, si që kam për qef. Po këto janë foto që janë bërë ekskluzivisht për revistën Ylli? Shiko, gjatë kohës ne ishim me aparat në dorë, për shumë, bëshin dhe për ekspozitën në Ylli, por bëshin edhe për qef, bëshin edhe për, sepse... Jo të gjitha janë të... Jo të gjitha të revistës. Qa kesh fletuar, Matilda, nga të revistën në Ylli? Ja, ku që e kam edhe unë atë... Po thuaj se një numër të madh të revistave, ndoshta nga që unë e disponoj si arkiv në shtëpi, pasi imat ka qenë i abonuar. Revista Ylli në vitin 67 bëri një revolucion sepse u kthye në revistën e ngjyra dhe ajo ndryshe nga të tjerat kishte kopertinën dhe dy faqet mesit. Kryesisht në 87-ën aty ishte fotograf Landi. Kjo është mami im. Këto janë fotografi... Kjo këteja? Ajo andej me gazet. A kjo këteja? Po. Këto janë... E këtë viti është kjo? Kjo është e vitit 70. 70. Duhet të them që këto janë fotot e fundit dhe është fotografi e bërë nga Imat. Se ka bërë unë, se ka baroni... Jo, a i ka qënë ingjenier nafte dhe ingjenierët e naftës për shkak të shkollimit në Rusi gjithmonë në siguronë një aparat. Një aparat fotografik. Por... Që baba i yti ishte amator fotografie i arzakonshëm. Ka pasur dhomë nga ato dhomat e larjes filmit, dhomat e erta? Ka pasur një shok i vetë dhe lante aty fotografi. Shkonde dhe i lante atje. Por ishte e vështirë të gjejë solucionin. Kjo është, mendoj që kjo është foto e fundit ku njerëzit pozuan të shkujdesur dhe vitet 70 e shënuan këtë. Me siguri nëse do të shifni albumet tue, do të vini re që në vitet 60 njerëzit kishin një qëndrim triumfator. Studentët e atyre viteve, kurse pas vitit 70, qëndrimi ndryshon dhe bëhet statik. Dhe njerëzit, për fat keq, kanë pothuaj se të gjithë të njëjtin album në shtëpi, sidomos ata që kanë jetuar në rrethe, pasi qëndrimi ishte i drejt, dhe edhe në rast se, thot Landi në intervist, dikush do të lëviste këmbën, ne do t'ja vinim drejt, do t'i thoshim ri mirë dhe do t'i bënim i foto. Kur kontrollohen dhe kujtimet, me siguri që do t'arim në këtë pik. Kurse... Letë themi që kjo është një foto e inskenuar, sepse realizmi socialiste kishte pak inskenimin, por nuk do të thotë se ishte i keq. Kjo foto nga baba ju të shkrepur me destinacion botimin, apo... Jo, a ishte ingjenier nafte, a i e bënte për qefin. Apo e kishte për qefin e ti. Po, për qefin e ti. Por ne nuk kemi pasur street fotografi në Shqipëri. Kjo është një foto ku mamaja ime vinte nga shkolla, e kishin hedhur në një shkollë shumë largë shtëpis, si të ka i filmi Kur hapen dyert e jetës. Dhe ajo shkon të njerë në muaj në shtëpi dhe i matë gjatë rrugës që pënin, një ka bërë të po. I ka bërë fotografi, shumë e bugur është kjo. Ajo është pak e djegur në fakt, por mua më pëlqenë kështu si që është. Duket sigur është bërë me Photoshop a shumë e djegur, e djegur si që është bërë nga mbrapa. Sepse janë larë në kushte shumë të vështira, nuk para laheshin në qytete foto të bëra në rrugë. Ose kanë qënë e qëndra, ose ajo është klasa në të cilën ajo dhe amësim, për shkolla është me gurë, por është e bukur, është të mua më pëlqena e foto, sepse lexoj shumë gjëra në të. Për të kthyer tek fotografia, kemi shumë pak street fotografia, fotografinë e rrugës. Ato e kanë bërë vetëm të huajt në Shqipëri, si që ka qënë Ferdinando Shana, ose dhe 2-3 të tjerë, të cilët kanë ardhur, si që kanë parë shqiptarët. Lasin para viteve 90, gjithmonë. Para viteve 90. Janë të pakta këto foto. Nuk ka pasur foto, kështu ka qenë, nuk ka pasur foto që ti të shkrepje në rrugë si pas shefit. Jo, nuk një e si gjithë. Ose të pakta nuk ishin, ishte shkolla e statizmit që po thotë Matilda. Pikërisht, për shumë, ne fotot zyrtare të revistës, dihet më tashme, kër shkonim të tonitori, do pastronim tonën, do kishim parasysh gjithmonë atë nga mbrapa parullën, po kështu dhe me kujdesin me mustaqet. Albanis duhet kishtë të mustache kur të dilte, një vajzjo me qizme, kishtë nga këto historira shplot. Se kushtit ishin të buzqeshë. Nuk kishtë një këndvështrim, sepse kur na erdhën këta fotografët e huaj, dhe të rëguam fotografi tona të viteve 80, 70, pa dhe qik më përpar, me gjithë se kanë qenë shumë të pakët, ne fotografët e asaj periude nuk kishim një këndvështrim të tjilë, nuk e shikonim fotografin për të kapër një kazan plerash, ose një diçka që, ishte ilustrative, ishte për t'ilustruar, por tek tuk nga dilte, si do mos kur ishim e shëqërin, kur ishim më të lirë, dilte edhe një fotografie t'il. Po kjo foto?
Kjo është Merita Alilja dhe kjo është e periudës revistës, me fjallë është 88-ës, po periudë. Po, gjitha janë në një pozicion, syri vështrimi largë. Vështrimi është jashtë fotografisë. Në 90% e rasteve, fotografitë e realizmit socialist janë këshu. Do shta kjo është bërë pas 90-ës, por ajo zgjatimi estetik që ndronë. Ajo ka një modë kjo lejë fotografi. Êshtë kjo në modë, po kjo. Êshtë kjo shumë në modë. Kjo lejë fotografi dhe po t'i vëshërë editorialet e fundit dhe t'modës. Edhe përveç kopertinave që shikimin do njëherë është drejt aparatit, jo. Edhe kopertina i shikon drejt aparatit editorialet e modës, ose personajët tjerë tani kërkojnë, insistojnë që personajët të duket sa më natural, do me thonë të duket këtë levizje. Të duket sigur shka pamëndja. Po, do me thonë të duket një miksim si që bëmë bevisi, ndërmjet fotogjenalizmit dhe fashionit. Mirë, kjo është e pas në dhjetës diskutorë. Kjo është e periudës kur u morë me reklamën shumë me Selim Larin, e cilat i jep të dhe dorë shumë në punë. Shiko, çdo lloj fotografie ka destinacionin, ka për atë që ti do të fotografosh. Nuk është thjesht, në qofë se të duhet vështrimi sipër, pa tjetër, për nuk është se ajo e mban qëndrimi sipër edhe atë vështrimi sipër. Zakonisht, kur do të flasi, kur është punë reklame, duhet të shikoj pa tjetër në aparat, të komunikoj me ty. Ja dhe një kujtim përsëri për Anisa Markajan. Edhe kjo duhet jetë e vonë si foto. Kjo është me vite me 96, kër unë isha me bursë në Paris, është bërë në Francë. 96, është prapa 90. E ke mbajtur në bardhezi dhe këtë vetë? Kjo është me ngjyra në fakt, por her pasere, kjo është Photoshop i ime, fjallë, që nga me ngjyra në bardhezi. Po që e ke bërë bardhezi këtë? Unë, sepse për një botim që bëra me shqiptarët të Francës, i gjithë botimi ishte bardhezi dhe e ktheva në bardhezi. Që e unifikove dhe këtë të... Ky është Photoshop i imi, nga në gjyra e kthej në bardhezi. Oke, mirë, kalojmë në publicitet, rikthejmë pjesën e fundit se ti ke tentuar të lexosh dhe historinë në përmjet fotografisë. Ose, si që lexohet midis rreshtave, ke dashur të lexosh në përmjet të munguarve në fotografi. Ke bërë dhe një servis shumë të mirë në lidhje me këtë. Kështu që do flasim për këtë dhe naturisht, Landi ka dhe një album Liber, album të quajmë... Liber. Karigja e munguar? Një karigje për shkrimtarët. Një karigje për shkrimtarët. Do flasim dhe për këtë pas pak. Publicitet rikthehemi.